Unë jam Arjan Gajoshi, sportist i Vaznis, tre kampion i Shqipërisë me ekipin e Vaznis edhe me ekipin kombëtar në shumë aktivitete ndërkombëtare jashtë vendit. I fortë, i fuqishëm, rezistent dhe i shpejt, me reflekset gjithnjë të ndezura. Ky është boksieri i Vaznis Arjan Gajoshi, i cili teknikën dhe disiplinën i ka mësuar gjatë viteve të stërvitjes në sportin e boksit. Por talentin dhe pasionin, jo. Ato i ka pasur të lindur. Talenti mendoj që u riprirë që ishi vogël për me pas kur ke aftësi për disha caktume për i sport. Dhe besoj që në bazë talentit arrinë edhe objektivet që i ke vendosë vetit. Sigurisht që edhe me punë. Sot, Arjani numëron fitoret e ti në ring. Por si e ka filluar këtë rrugtim? Kush u bë shkas që ai sot të jetë kampion? Ishte babi ai që më qovi, edhe babi e ka pas që qysh qysh ka erë sportin e boksit dhe e ka pa që edhe në përshtatët pak e shumë edhe më pruni këto. Kam qenë dikut e afer 14 vjeç. Më shifshin se isha pak fëmi i lëvizshëm edhe këtë njërë më futen në sportin e boksit. Avash fillove të më pëlqyje të mi. Me thonë drejten e kam vazhdu si një dëshirë më shumë për me ronë nga pesha, se kam qenë një fëmi qikësi buf. Rreth sportit boksit, prej kohësh ekziston debati i ndezur në është apo jo i dhunshëm ky sport. Po Arjani vetë, çfarë dinte për këtë disiplinë? Dhe çfarë thot ai sot që e jeton në ringun? Unë e kisha e dinë se është sport veç më rra, si gjatë tjetër, zdisha si gjatë për boksin. Tu zbulohë se duhet me ka një regullt me stërvitjen e duhet me ka një regullt më rarët e me gjonët, gjithë shumë. Më përshtatë fillë, se më thonë, se vetë karakteri jemë, që tip më i guximshëm, dhe më thonë, që duhet me pasë zemër për me ba këtë loj sportit, se nuk ka banë gjithë kush. Nuk ka jemë është që më thrasin zemërluan. Disiplina dhe guximi janë tiparet që dalojnë zemërluanin e Vllaznis, po si i përjetojnë familjarët, prindrit e Arjanit, takimet e ti luftarake. Më thonë në rritën edhe babi e ka pas pak shtirë në fillim, edhe mami me zimë shëf, si dhe mësë kur mund kemë nëjë dëmtim, nëjë qarë, nëjë gjana, e ikë për e televizorit nuk e shëf. Më i madhi i të gjitha korave, Muhammed Ali, ka thënë se kampionët nuk ndërtohen në palestër, por ndërtohen në brendin e tyre, duke u nisur nga diçka e thellë. Një dëshirë, një ëndër, një vizion. Po pasioni, çfarë roli lua në përgatitja në një boksieri? Me kë e ndan Arjani pasionin për boksin? Dhe kur e ka kuptuar ai që ky sport do t'i bëjë pjesë e pandashme e jetës? Kur ke diçka me pasion, shkon edhe me qef në stërvitje. Pavarësisht se mund duket si rutinë të bëhet një të njëjtë, po se bëhet me pasion, besoj se ecë, jo në këtë sport, por në shumë gjanë në njëtë. Me thonë drejten e kuptova, kur hina aty, boksa dhe u përshtata filmat me ringun, me dorsat, me thesë, me gjithë shë aty në boks. Dhe aty thash që ashtë e vetë një gjatë që më përshtatet të aman, me e ba mësë mirë. Profesorin të me njerës që kanë fillu me kuptu për sportit boksit si që janë familjarët, se nuk kanë pas për të lidhje me sportin, me shok të stërvitjes. Po veç boksit, a ka diçka tjetër që Arjani ta ketë me po kaq pasion? Po, kam edhe i pasion tjetër për veç boksit, është kuajt, dhe më thonë hipizmi, me rëmi e kemi traditë familjare, edhe ka ma që nga stërgjyshi, gjyshi, më babaj, tani edhe vlaj. Kemi përvërsisht një 10 kuaj, të racave të ndryshme, racë Gjermane, Hanover, racë Arabe, racë Holandese. Sot do t'ju prezentoj nga njerën më të preferuar në tim, quhet Amigo, edhe është i racës Holandese. Ky është Amigo, edhe ky është baba im Sokoli që
merret më shumë me kuajt. Edhe pse në traditë familjare, baba i Arionit, Sokoli, ka preferuar që djali i tij të përkushtohet boksit më shumë se garave të hipizmit. Por lidhur me performancën sportive të Arionit, Sokoli ka pritshmëri të larta nga i biri. Arioni është përgor, është kalor shumë i mirë, edhe i dën kolin edhe domethënë ka dorën ndaman ashtu si kam qenë vetëm, më shtrut lehtë. Po na duhet një me xherrë herë ndryshe se gjithmonë me kuaj duhet edhe një. Kështu që Zoti i ka ecë mirë. Edhe më mirë duhet më kanë. Edhe më mirë duhet më kanë. Se i ka mundësi i ri, është i fuqishëm, është ndash është. Se unë e marrë dhe me thonë qdo gjallë lidhi me kalin, edhe kalin sa ma shumë që ta stërviti, sa ma shumë që të merrësh me dhe, ajës ma shumë ecë. Edhe kë dhëtë me keni fije për vedi, mi dhanë vedit ma shumë se sa është. Si prindi kërkon gjithmonë ma shumë me marrë ma të mirën për i fëmis, po edhe shpesër që dhëtë ja për mushit tana, ondrat e mija dhe tjetë. Tifozeria rreth e rotullëringut është thelbësore për t'i dhënë zemër boksierit. Sa shpesh është Sokoli mes radhëve të tifozëve? A i ndjek ai ndeshjet e të birit? O gjithkon, shkoj. Aja është, në fillim e kam pas shumë vështirë, nuk mujsha me e pati. Po të është kam fillu e mësu. E që i menën vetëm të sportit është. Sport edhe me humë nuk ka gjanë. Edhe mu dëmtu prap nuk ka gjanë. Këtë nuk e marrë me prisha qefë. Pres shumë për e di, po. I shava dhe më zotin. Me prit pres me ecë për parë, se i ri është i fuqishëm është. Këtu e ku stresin, lodhjen, gjatë stërvitjes se tana, mi kalojnë këto, kuajt, se nga që i du shumë. Rregulloria e parë e sportit të boksit është vendosur në vitin 1743 nga Jack Broughton dhe shumë prej atyre rregullave vazhdojnë të jenë në fuqi edhe sot. Pikat e rëndësishme të kësaj rregullorie të parë kanë qenë koha e limituar prej 30 sekondash për të ringritur e për të vazhduar garën pas një rënje në tapet dhe ndalimi i goditjeve poshtë brezit apo kur kundërshtari është në tapet. Por më mirë për këtë sport na një zemër luani i ringut. Sporti i boksit është një nga sportet më të para, është sport popullor. Ndahet në boksin amator dhe boksin profesionist. Boksit amator është sport me 3 ronde, ndryshe nga boksit profesionist që vazhdon me 5 ronde, 6, 8, 10, 12, deri në 12 ronde. Për momentin jam i fokusuar te boksi amator më vonë. Në eksperiencë do kalojmë edhe do vazhdojmë boksin profesionist. Boksi amator është më intensiv se boksi profesionist, kurse boksi profesionist është se duhesh ta studiosh më shumë kundërshtarin, lufton më shumë për një goditje. Një rond është 3 minuta, ka edhe 1 minutë pushim ndërmjet. Mund të mbaroj më shpejt se 3 minuta nëse merr 3 knockdown-e brenda roundit. Knockdown-i është kur merr një goditje të fortë edhe hum pak të ruan, si thuhet, edhe fillon të numëron arbitri. Po i dhe shenjë arbitri që jam mirë e vazhdon ndeshjen. Kurse knockout-i është që nuk je bazi shenjë edhe e mbyll ndeshjen. Më konoll gjithsesi, më thon drejtën edhe me knockdown edhe me knockout edhe kështu me pikë. Po ma shumë në boksin amator mbyllin me pikë. Dy kundërshtar, një ring, pak minuta në dispozicion për të vendosur fitusin. Qëllimi i garës është të arrish të godasësh duke u ruajtur të mos marrësh goditje. Në fakt, askush më mirë se ikona e tij, Muhammed Ali, nuk e ka përmbledhur esencën e boksit në një frazë që ja vlen sa një manual i tërë. Vallëzosi flutur dhe thumbosi grenz. Po sipas Arionit, çfarë e bën një boksier të jetë kampion? Boksier jetë kampion për mu, gjdo sportist jo veç në boksier e bën stërvitje. Sa do talent me kanë, besoj se pas stërvitje nuk mund vazhdosh me arritë synimin të uja, ose synimin me të ekipit, ose me gjo. Sporti boksit më sënë se duhet dërzohesh në rallë parë për gjdo sfit që
bjen jeta, edhe por zove duhesh të ngrihesh përsëri me luftu për me arritat që dan. Të stërvitesh me thesin është shumë e rëndësishme, ama kur nuk i njeh limitet e tua derisa lufton me një kundërshtar prej mishit dhe kockash. Po ashtu, një tjetër figurë thelbësore për sportistin është edhe ajo e trajnerit. Trajneri është shumë i rëndësishëm për sportistin në çdo lloj sporti, sepse ajo është gjysma e punës të një sportisti. Pothuajse nuk e ndon për fëmijëve vetë sportistin. Kështu që unë do t'ju prezantoj tani me trajnerin tim për sa vitesh, Lazarin Vila. Ajo në Kajoshin ka rreth 10 vite cilin e stërvis. Është një sportist jashtëzakonisht i rregullt, të 10 vite, stërvitja ti është gjithmonë e sakt, me 2 seanca në ditë, ka pas rast të 3 seanca stërvitore në ditë. Specifika ti është vullneti që ka për sportin, sidomos për sportin e boksit. Në momentin që Kajoshi fillon stërvitjen, harron çdo gjë, jashtë saj palestre. Është 100% i përkushtuar stërvitjen e tij dhe si boksier është shumë i fuqishëm dhe për këtë punë edhe ka një nof cilën quhet Zemër Luani. Teknik, faktikisht, Arjan Kajoshi është boksier forcet, në aspektin që momentin kur ka kundërshtarin për para, ai 3 minutat e roundit nuk i shkputet kundërshtarit me goditje dhe të në kohën e manën presion. Kur ka një stërvitit fort dhe ka rezistencë, ka frymarrje, nga ana psikologjike është shumë i qetë dhe shumë e komandon veten shumë mirë. Faktikisht shumë shpet janë lojnat balkanike, ku Arjan Kajoshi do të marrin pjesë dhe tha me bindje të plotë që nga aty do të kthehet me një medalje. Shpresojmë vendi i parë, sepse është një aktivitet shumë i fortë, por pa medalje nuk do të vinë. Nërsa për të ardhmen, pastaj janë në kampionati Europian, kampionati botënor, kualifikuesit për lojnat olimpike, ku shpresojmë gjithmonë që me Kajoshin t'i arrijmë. Disiplina është një nga vlerat e jetës që të mëson sporti i boksit. Tjetra, shumë më e rëndësishme është sakrifica. Cilat janë sakrificat që ka bërë Arjoni deri tani për t'u përkushtuar sportit? Kam sakrifikuar shumë gjëra për boksin, një pjesë për shoqërisë edhe shkollën. E kam lënë erë për më përkushtuar më shumë sportit boksit, po atëherë e kuptova që duhet edhe shkolla, mi pa të dyja, dhe më thonë. Shkollën e vazhdoj për edukim fizik në vitin i dytë. Sakrificat e boksit, kam në kolan edhe shenja boksit, dhe më thonë, në sakrificat e ti kam edhe shenja dhja këtu në balë, këtu në vetu, kam shumë shenja edhe këtu në kokë pas duket nga flokët. Serioze që më kanë kushtu edhe ndeshin, dhe më thonë që kam hupë edhe ndeshin se është ndërprej ndesha për Gjak Dardhje. Në lojnët mesdhetarë në Spanjë, kisha një boksier nga Algjeria, kundërshtar edhe zakonisht i jepet fall kur boksieri çellon me kokë, po si duket arbitri nuk e kishte parë edhe ndërprej vendeshën tha që ishte goditje me dorezë, po këtu është e pamundur me çon dorezë se është pjesë e fortë, edhe kështu që më kushtoi huma edhe ndeshën. Edhe ndeshën që huma për medalje ka qenë e qëllimshme me boksierin nga Izraeli që me preferencë allonin atij. Po cila është arsyeja këtyre vlerësimeve të padrejta kundrejt boksierit shqiptar, sipas vetë Zemër Luanit? Pse ndodhin ato? Ndodhin sepse jemi një shtet i vogël, besoj edhe s'na përkrahin shumë vendet e tjera. Boksi, domethënë, është mendu që mundon edhe jashtë olimpiadës për këtë në patë drejtësive që nëllë, sepse i e në shkëmbim goditjes, si shkëmbim të si kundërshtari është e fështirë me vendos një fitus, veç po patë të diferencë të malë, ose po më dhëllë ndeshe para kohë. Edhe për këtë arsy, janë ndorë të arbitrave shumë neshe. A e ka menduar në njëherë Arjoni ta lërë sportin e boksit, ta braktisë përfundimisht ringun? A e ka menduar për gjithë të dëntimit që ka boksi,
gjithë sakrificat mëdha që ka. Pavarësisht tanave, është diçka që më shtyn për me vazhdu, që kam me pasion. Boksi është një lojë që argëton një publik të gjerë, por si që thot Mike Tyson, i vetmi që nuk argëtohet është boksieri në ring. Si i përjeton zemër Luani garat, cili është mendimi i vetëm për para një balafaqimi në ring? Shumë sport luftarak është një gorë shumë e egër për me rritë me fitu njeni prej dy sportisëve, duhet me dhonë maksimumin se tikti prej të një për me rritë me dalë dikush fitus. Se të futëm në garë, më ndaj thjesht me fitu, më nda mirë. Zakonisht me më shku mirë në meshja, fitore e humbje janë pjesë e sportis, përqëndrosh të objektivi e që dhe me arritë. Ringu është vendi më i bukur në botë, e di gjithmonë se çfarë të pretë. Ka thënë përsëri kampioni i botës Mike Tyson, a ndjen ndonjëherë droj kampioni ynë për para se të ngjitet në ringë? Unë me thonë drejten, futemi qetë kajtë edhe në ring. Nuk një gjoj shumë zhurmat jashtë ringut, veç trajnerat e mi një gjoj shumë, se aja është gjoj kërësore. S'kam se me pas frikë, sepse kam fitu experience bëllë, nuk është se kam frikë. Po pate frikë në këtë sport, zë përse se hecën. A shofë kënë shtore në edhe thëmë që është i kalushëm për mu. E me gjitha të, edhe kampioni ju në ka një kundërshtar të fort, më të fort se të tjerët që ndoshta mund t'ja këtë vështirësuar garën, por ja ka zbukuruar eksperiencën në sport. Një ndërgarat më të forta ishte që bëra me kampioni në botës, ishte rus, ishte një neshe të e për e fort, po përvërsisht se nuk mund dhe të fitaj bënë një neshe shumë bukur. Cila është sfida e shtuar në garat ndërkombëtare për boksierin shqiptar, që i bashkohet tensionit dhe sfidës së vetë ndeshjes? Nuk kemi shumë mbështetje kur ikëm jashtë, sepse çdo sportist jashtë, po marrim shembull ekipin e Rusisë që bën on, ai ka çdo sportist ka trajnerin e vet, ka fizioterapistin, doktorin, gjitha ti personale. Në veç që jemi 4-5 sportista dhe 2-3 njerës, s'kemi asë doktora si gjamë me vetë. Doktori duhet se është sport që ka dëmtime shumë. Në këtë dëmtim muskësh, që duhet edhe fizioterapisti shumë. Unë kur kam qenë në Europian, s'kemi pas kush me ditë se bana 3 neshe shumë forta dhe më thonë drejten, pagu me atë fizioterapistin e shtetit tjetë e Bulgarisë për më bë masazh muskësh, s'kishim... Në artin fisnik të vetë mbrojtjes, si që kanë quajtur boksin, sulmi më i mirë është ai që s'ti jep kohë të mbrohesh. Mbrojtja më e mirë është ajo që nuk të lë hapësira për të qenë sulmuar. Arion Kajoshi, zemër Luani 24 vjeçar i Vllaznis, ka akoma shumë për të dhënë brenda litarëve të ringut, por mbi të gjitha ai ka akoma një ëndër për ta realizuar. Tash prej tash kam synime me u kualifiku për lojna olimpike në Tokio. Mrapa sa të kryta kualifikuset, do të përkushtohem më shumë boksit profesionist. Aty shpresoj që të arrijë dhe të eci për para.